e pamundur që ju këtë 2025 do votohet. Por politika i ka këto, ne e dim sepse politika këtë të gjithmonë, që ju e keni të vdekur edhe në 2013, edhe në 2019, e kemi, ne kanë thënë po, por prap, jemi akoma ku jemi, s'kemi filluar asgjë. Sepse të votosh nga emigracioni, nga diaspora, do të fillosh si që kanë filluar shtetet Italia, Gjermania, Franca, Holanda, që e kanë filluar me ftesë me këto, si i thonë të postës, me zarf. Edhe don shumë, do më thonë, në ditën e votimi 25 prill 2025, 25 e ka e data, do të jetë, do më thonë, do të bëhet një muaj, dy muaj për para registrimi, se do t'i vinë çdo shqiptari që jeton jashtë që ka bërë kërkesën, do t'i vi në me zarf në shtëpi. Edhe i do votoj për atë që i mendon, edhe do t'i shkoj Komision Qendror të Zgjedhjeve. Ku aty do të jenë tre majorancë, opozicione, gjithë partitë e mëdha, partitë e vogla. Por skemi nuk kemi, ne shohim edhe nuk janë të realizuara. Nuk se dim as ne se si do manovrojmë. Nuk e dim as ne, na pyesin gjithë shqiptarët që ne jemi, domethënë kryetar shoqatash, domethënë një reprezentues i shoqatës, se kryetari jemi më, por na pyesin si do manovrojmë 2025-ën, akoma ne s'dim asgjë. Akoma ne s'po marrim vesh asgjë. E kuptoj. Nëse mund të më thoshi zoti Alulli, çfarë do të kishte ndryshuar në gjykimin tuaj nëse do të ishte mundosur edhe kohë më parë vota e diasporës? Si do të kishte ndikuar? Do të kishte ndryshuar në parlament, ligjin në parlamentin shqiptar. Do të ketë siç e bën votën ato për të ngritur rrogët e tyre. Po e kuptoj, po çfarë do të kishte, si do të kishte ndikuar në gjykimin tuaj në rezultatin e zgjedhjeve vota e diasporës nëse kjo do të ishte mundësuar edhe më parë. Pra përtej analizës që bëni ju sot, përtej thirrjeve që bëni ju sot, përtej ngërçeve që ekzistojnë sot. Po ata e kanë frikë, ne këtë e dim që e kanë frikë ato votën e diasporës. Pse? E kanë frikë ato sepse nuk ka frikë. Kush? Po gjithë majorancë pikë parë e ka majorancë pikë parë, në së pari. Sepse e kanë frikë se nuk na vjen dot neve ato. Sepse shumë gjëra ka shkojnë kur janë punë votimeve, shkojnë mbrap. Edhe me sistem elektronik që ishte u bën dy pjesë në Shqipëri kur votua vitin që kaloi, ka pas problematike shumë mëdha. Nuk po them që s'do ketë problematike, se problematike ka Amerika, figurët e në Shqipëri. Por ne i kërkojmë me çdo kusht që 2025-a nuk po themi që të votojmë 1.800.000, po ta bëjnë edhe pjesërisht. Ta marrin iniciativë. Pse me procedurë për shpejt e bëjnë ato në parlamentin shqiptar për ngritjen e rrogave, edhe për ne si diasporë nuk arrin do ta bëjnë. Po çka luajnë me ne, nuk i bëjnë thirrje zotit zonjës Tabaku, mos bëjnë lojra për votën e diasporës. Damian Gjiknuri, mos bëjnë lojra. Qa jemi ne, nësë jemi një nënës, një njërgës. Ne jemi shqiptarë, ne ku doj që i prezentohem shqiptarë, në vinë lotë kësitë, sepse jemi shqiptarë, jemi popull me tradita, jemi popull me dignitet, jemi popull i nëmë Terezës, i gjerë Kastrioti, Skënderbeut. Që, nësë jemi njërës, nësë jemi në vendë skandinate. Ne kemi një prioritet. Si shqiptar, nuk i kemi kërkuar asgjë, as dumë gjëngë, çdo gjë që kemi bërë mundësi tona. Kemi fut edhe lek nga xhepi, edhe gjithë, do më thosë shqiptar, gjithë trevët, edhe shoqatat, edhe federata, një federat që kemi në Verona, në Milan, kurse jo, por e kemi bërë gjithmonë me mundësi tona. Edhe ambasada si kemi mërë për pjesë, edhe anësi i keni ndihmuar në ambasadën, në qofë se do rrimë shtremë dhe flasim drejtë.